Unë jam pozitivitet, edhe nuk du mu përla. E unë me kërkon, ne s'du mëre, mos u ngusni asnjë, as u zu edhe. Ja, ja, ashtu mos thuj. Po shumë familjen jam. Unë- Unë muj mu përla se s'ja pi rastën e Hajde se është e nisë. Familjen Hajde, po rresh, sabah. se killi. Hajde. Po shta familjen Nisja. killi. Gëm, qa po thot Jolla Morina? Sot dhe 100 vjet, me mu, qaj që shtyhet me mua, veç dihet që ju ka qinalla. Hajde, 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 kapuni ju! Pse kam një bindje që thash në prime kur t'ja nis me kajt në ndrimi, se më ka thonë, më ka kërcnu, më ka thonë, e, Fjolla, më ka thonë, a par që o ty pa lu Fjolla një ran, inshallah se hupshit energji edhe vazhdon me i mbledh ata që s'janë grup të lëndrimit e me sundu me anën tjetër se që atëherë bëhet loja interesant, s'ka diskutim, po nëse i hup energjia dhe shitet e produksionit, pastaj ajo pak problematika. A par që tu, bravo i koftë Fjolla, se i myti, i paloj një ka një ran.